shpresoj të keni njërin durim shëmbullor, si që ishim vëne, dhe nuk ndërrym, pavarësisht se pyetje gjata. Jo, e them që nga që do jenë gjata dhe këto të minuta dhe uroj që të keni njërin durim. Faleminderit. Zoti Repaj, faleminderit për prezencën dhe kontributin që po jepni edhe në vijim për komisionin. Ju e përmendët në fakt, një pjesë e pyetjeve u bën edhe nga kryetaria e komisionit, por do dua thjesht të riformuloj për të bërë qartë disa përgjigje që nganjëherë për shkak debatit që u realizua, ndoshta s'dolën qarta edhe për ne anëtarët e tjerë të komisionit. Unë do filloj me një pyetje që ka të bëjë me eksperiencën tuaj. Ju e thatë që keni një eksperiencë gjatë Ministrinë Shëndetësisë, po do doja di edhe një herë vitin kur keni filluar për herë të parë në Ministrinë Shëndetësisë. Viti 2009, shtator tetor. Atëherë në kushtet kur ju keni goxha experience, pra nga 2009 në Ministrinë Shëndetësisë, pra keni hasur le të themi dy periudhat e dy qeverive të ndryshme në administrimin e sistemit shëndetësor. Pyetjet janë këto në lidhje me këtë fakt. A mund na thoni ose mund na seroni si ka qenë situata? Ju e thatë në fakt në përgjigje disa pyetjeve, por që kishin qëllime të tjera. Unë do të di si ka qenë situata e instrumenteve kirurgjikal për para 2013-s, që besoj unë ka qenë një ndër arsyet që ju ka shtyrë për të ndërmarrë këtë iniciativë që u finalizua me një kontratë koncesionare që është dhe objekti i hetimit të këtij komisioni. Unë mendoj që referuar fakti që ju keni bërë deklarime edhe në prokurorinë e Tiranës për të qenë korrekt dhe për të mos rënduar pozicionin tuaj, t'ju citoj edhe deklarimet që keni dhënë atje në mënyrë që të jeni qartë dhe na konfirmoni deklarimet ose jo, ose nëse keni shtesë për të bërë, mund ta bëni këtë. Jo, vetëm referuar pyetjes. Pra referuar kësaj pyetje që bëra, në deklarimet e bëra në datë 26/4/2016, ju keni deklaruar që një nga problematikat madhore thoni në spitalet tona është shërbimi kirurgjisë si ndërhyrja më e fundit shërbimi mjekësor. Së pari ishte e nevojshme për të hyrë në ndërrimin e gjithë bazës instrumentare, e cila ka një moshë mesatare 30 vjeçare. Nëse vjoni me të njëjtin deklarim ose keni përshtuar ndonjë gjë, do e vlerësoj. Faleminderit. Kam përshtuar vetëm që baza e informacionit nuk është personale, do të thënë është nga eksperjenca, por baza e këtij informacioni është nga raportimet e pothuaj gjithë kirurgëve me të cilët jam takuar, nga raportimet me shkrim të shefave të shërbimeve mjekësore të kirurgjisë në qendrën spitalore mjekësore dhe më tej, të cilët i përshkruajnë instrumentat si të papërshtatshme, bazuar edhe në një klasifikim që mund ta bënim për sa i përket funksionalitetit të tyre, për sa i përket përshtatshmërisë për ndërhyrje, që do të thotë që për ndërhyrje të ndryshme nuk kishte instrumenta specifik, për shkak të gamës, pra një gamë ngushtë, dhe për shkak të pamundësisë së përditësimit. Çfarë do të them me këtë? Unë kam çuar një kërkesë gjithë shefave të kirurgjisë dhe kirurgëve të, jo vetëm QST-s, po edhe të shërbimit të traumës sanatoriumit, ku i kam kërkuar pikërisht të dhëna në lidhje me këto karakteristika. Dhe në fakt është pikërisht ajo që po themi edhe në debatin që lind, si është më mirë ta bësh me prokurim publik apo ta bësh duke kërkuar të blesh një vlerë. Sepse edhe te produkti blerja e vlerës është fleksibël. Nëse do ta bëjmë një blerje set instrumentash me prokurim publik, atë set ke. Dhe e ke për 15 vjet tjera. Ndërkohë që në mënyrën se si e kemi ndërtuar ne, produkti është fleksibël pa ndryshuar kosën. Që do të thotë,
Në 10 vjet mund të përditësohet teknologjia, mund të përditësohen instrumentat, mundet kirurgët të përpiqen të bëjnë një metodë të re ndërhyrje, mundet ekselenca e tyre të arrijë ato pika që të bëjnë ndërhyrje nga më të guximshmet, mundet që dhe për ndërhyrjet veçanta të integrohen sete të ndryshme, siç ka pas raste, edhe së fundmi, që një set të tetë specializuar për një ndërhyrje të tetë specializuar. Dhe kjo nuk ka kosto. Kjo është shërbim të kirurgut, që do të thot ka një larmishmëri në bazë edhe të aftësisë profesionale, në bazë edhe të kreativitetit, në bazë edhe të inovacionit që lind, i jep mundësin kirurgut që të përditësohet. Pra, jo vetëm kaq, po i jep mundësin gjithë kirurgëve të Shqipërisë që të kenë të njëjtin set standard, mundësi të barabarta, natyrisht për të qenë të pabarabartë. Është një koncept demokratik në bazë të asaj që secili ka motivimin, angazhimin, profesionalizmin, aftësinë për të qenë dhe kreativ dhe për të marrë dhe për të thithur dhe metodikat më të fundit bashkohore. Por sot ju them me plot gojën që ky set ose kjo mënyrë trajtimi ka transformuar tërësisht mënyrën se si dhe kirurgët qasen ndaj një ndërhyrje kirurgjikale. Faleminderit. Në vijim të kësaj pyetje, doja dija nëse ju e keni këtë informacion ose për shkak të eksperiencës e keni marrë këtë informacion ndoshta nga struktura të tjera, a ka pasur raste që ndërhyrjet caktuar kirurgjikale nuk arrinin të realizoheshin për shkak të mungesës instrumentave kirurgjikal që sot janë në dispozicion të kirurgëve? Nëse keni dini. Nuk kam dini për këtë. Besoj unë që një arsye e le të themi e kërkesës së lartë të personave për të kryer ndërhyrje kirurgjikale ndaj shërbimeve private ka pas, më thënë arsye kryesore ka qenë për kushtet higjienosanitare, por edhe për instrumentat cilat nuk kanë qenë në gamën e tyre të plotë. Por nuk kam në informacion specifik për këtë gjë. Keni dini mbi faktin që ka pas kirurg që realizonin operacione me instrumenta personal privat, jo të sigura nga shteti? Po kam. Më kanë thënë, unë kam, në thënë, para se të hartonim këtë projekt, kam pas komunikime me disa nga profesorët e QSUT-s, kam arë në zyrë, kemi folur, dy prej tyre më kanë thënë që i kanë të siguruara, bile me shaka thoshte që unë mbajnë në dollap sepse më ka dhënë një miku im profesor gjerman setin e instrumentave. Ka qenë mënyra se si ka qenë ndërtuar, ka qenë me një tavolin mëm në sallën kirurgjikale ku ishin të shtrirë gjithë instrumentat që do përdoreshin për atë ditë. Pra mund të kishte 3, 4 apo 5 operacione planifikuara. Ato instrumenta në momentin që përdoreshin, nëse do kishte një set të dytë dhe ka pas sala kirurgjikale që kanë pas një set të dytë, po ka pas që nuk ka pas, nëse s'do kishte një set të dytë, do pritej derisa të sterilizoj set instrumentave, të kalon të proceset e sterilizimit, 2 apo 3 orë, dhe më pas do vazhdon të kirurgjia radhës. Ndërkohë që sot, me setin e personalizuar, çdo pacient ka setin në bazë të ndërhyrjes, me përshtatshmërinë e instrumentave në bazë të specifikës së ndërhyrjes, me gamën që duhet, dhe në momentin që ajo ndërhyrje mbaron, seti mblidhet, përcillet, përgatitet salla për pacientin tjetër, vjen seti i pacientit tjetër që përdoret sërish për në mënyrë specifike për atë ndërhyrje që do të bëhet. Kjo është pra nuk është kosto për këtë gjë. Pra mund të hapet dhe një set tjetër për shkak se nuk gjendet një instrument, për shembull zakonisht instrumentet e gjakut në një procedurë caktuar kirurgjikale mund të ndodhi një ndryshim i menjëhershëm dhe duhet një instrument tjetër. Kështu që por kjo nuk është kosto për autoritetin kontraktor apo për spitale. Nuk është ne paguajmë për një ndërhyrje kirurgjikale, sepse është thënë shumë që hapen sete është kosto në buxhet të shtetit e tjera e tjera, kjo nuk është kosto për buxhetin e shtetit. Metodologjia e hartimit të programit dhe kostos ka lejuar
fleksibilitet të produktit me të njëjtin çmim. Dhe mund t'ju them edhe për veshjet një përdorimshe, që nuk ishin më parë, të cilat kanë karakteristika shumë të mira në mbrojtje të nga gjendët biologjik në mbrojtje të personelit mjekësor. Çmimi i tyre u rrit shumë gjatë pandemisë. Nuk ndryshoi çmimi këtu. Ishte një ditë çmim. Faleminderit. U tha disa herë në fakt në dëshminë tuaj në përgjigje të pyetjes së kryetarës së komisionit që situata e infeksionit spitalore ka qenë e rëndë. Madje ju përmendën një studim të 2003-shit që sipas jush mbetet të jetë konfidencial. Dhe e vërteta është që edhe qeveria më parshme, pra për shkak kësaj situate të rëndë të infeksioneve, ka tentuar të bëjë një investim lidhje me sterilizimin që me gjithë duket qartësisht edhe nga hetimi i komisionit.